Vetingu është kryetim për sistemin e drejtsis e njëra ndërqelimet kryesore të qeveris Kurti të dë. Kështu që dikasteri i drejtsis ka filuar të marrë hapa drejt jetësimit të ti. Udhecja e këti institucioni Albulina Hagiu ka theksuar nevojen që të ketë reformat të sela në këtë sistem. Andaj një nga sfidat kryesore për realizimin e ti është bashkëpunimi me bashkimin evropian. Pra nuk ka një uh, rezistencë uh, dhe një kundështim uh, të kti procesi, por duke që ka nevojë uh, sërish që të takohemi më tepër dhe të planifikojmë uh, në detaje se cila është rruga që duhet të, të ndjekim. Por ne nuk heqem do nga qështja e vetingut. Një nga zotimet e qeveris Kurti ishte edhe ngritja e padiz ndaj Serbis për gjenocidin ndaj popullit Kosovar e para e drejtësis ka bërë të ditur se janë duke punuar në përgjedjen e ekspertëve. Pra nda jemi duke punuar në këtë dritim, jemi duke parë, si me thënë, profilet e ekspertëve që do të nëndimojnë këtë dritim, po ashtu bazën digjore, pas të cilës, do me thonë, ose të cilën duhet ta adresojmë për ta për një pati për gjenocid. Në anën tjetër, krye prokurori i shtetit Aleksandr Lumezi është drejt për fundimit të mandatit. Hagjio ka theksuar se këtë pozit duhet ta gëzoj një profesionist që nuk ndikohet nga jashtë. Konsideroj që 7 vite mandat të krye prokurorit është janë te për shumë për të pasur një kry përgurori cili nuk është profesionist dhe ndikohet nga jashtë. Prandaj konsideroj që duhet tjetë një person i cili gëzon integritetin moral, por dhe integritetin profesional. Ministria e Drejcis ka bërë të ditur se nuk kanë arritur të realizohë 100% të agendës për shkakt të sfidave me të cilat u përbalën në vitin e partë të qeverisjes.